kulture, arti, ku na shkojmë, edhe e kemi parkingun në Toksor, e parkon veturën, edhe del edhe shkon e viziton një muzej, del e shkon e viziton bibliotekën kombëtare, del e shkon e viziton katedrën. Sa prej këtyre projekteve që ju po edhe po keni dëshirë dhe natyrisht me drejtë thoni i ka fituar kryetari Rama Zgjedhjet, do të përfundojnë gjatë mandatit që qytetarët ja kanë dhënë do të fillojnë dhe disa prej tyre dhe do të përfundojnë e disa dalin edhe në mandatin e dytë, po ja cilat do të fillojnë këtë vit. Mandati i dytë duhet fituar mbas pak. Këtë vit ne vazhdojmë me punë në rrugën A. Vazhdojmë me punë serioze në rrugën A, është një prej projekteve madhore. Kur përfundon? Ka me liru krejt qarkullimin që shkon ka bregu i diellit edhe ka me liru pjesën e Ulpianit. Kur të përfundohet? Po kur do të përfundohet? Në gusht të këti viti e kemi planifiku asfaltimin gusht shtator të pjesës së parë që nënkupton nga Spitali Amerikan e deri tek barnatorët e Muharrem Fejzës. Pra që lidhet me rrugën B. Dhe një qytetari bregu diellit, Ermali në banesën e vjetër të Ismalqemajli, ka me shku prej veternikut, ko me hy non djathë në rrugën A dhe ko me vazhdu deri tek shkolla Ismalqemajli pandër preri. Pa pas nevoj me hy në rrethin kryesor të Prishtinës e në Ulpiane me kriju të lëvi. Dhe pastaj, gjatë këti viti, dalim edhe në anën tjetër të rrugës. Që nënkupton, po. Nënkalimi a fillon këtë vit? Nënkalimi fillon këtë vit, i ka nda 8 milion euro Ministria Infrastrukturës, do të përdoret një teknologji moderne që me shpu rrugën e veternikut në mënyrë që me leju qarkullim. Pa ndalën qarkullimin. Pa pas nevoj për ndërprerjet më latë të qarkullimit, sepse është kyqje. Një bipremtimeve ka qenë edhe që kjo Green Prishtina, qka u të ndonë me Green Prishtina? Po mbjellim shumë dhe këtë këto sheshet jënë të lidhuna me Green Prishtinën. Qysh, se unë e së përshof Druj? Druj ka shumë, po jënë të vegjel e rmalë për mi pa, ne bja pa. A kini naj numër të faktu me doni, kimi mira. Me mira dhe do dalim me një statistikë, shpejt me mira. Do me do, miliona euro kemi shpinzu në gjelbrim. Dhe këtë statistikë, si kurse ti tashme të drejti e kërkova adhone, se du me dalim një deklarim, sa Drunj kemi mbjell gjatë vitit 2020. Edhe në që ajre Prishtin ka qenë për ankesave matë mëdoja qëtëtore të Prishtinës. Dhe më kemi qenë top listat botnore. Ajton, top listat botnore. Do dalje dhe aty. Pra, vazhdoj me rrugën. Së kemi edhe shumë kohë, kemi edhe 7-8 minuta dhe në fund. Do të anisim në nënkalimin Agim Ramadani. Deklarim publik që e para kamerave. Do të anisim në nënkalimin Agim Ramadani. Do të anisim platformën që e ndërlidh Arberin Dragodanin me vetëm premtimet, zoti Zogaj s'ka qenë për t'ja nisur punëve, për t'i përfunduar punët. Dhe përfundon Adriateka. Brenda mandatit. Gjysë mandatit. Brenda mandatit. Normalisht, absolutisht. To që i nisni, thoni, do t'i përfundoni. Pa tjetër. Sala koncertuale është një prej projekteve të mëdha, ikonike që do të filloj si vjetë edhe mburën me ta. Do të filloj arkitekti me fam botnore, Kengo Kuma në Japoni është duke e përfundu. Ishtë ndërtesa e Gërmis. E Gërmis, pra aty do të kemi salën koncertuale dhe një muzet të artit modern, pra do tjetë një ndërtes ikonike.